Motrat prej vitesh nuk flasin bashk. Irma Libohova refuzoi të rikthej këngën me Erandën në Fest 61. Arbana i dërgon mesazhin e koduar nga ekrani ku i thotë të gjitha. Nata e tretë e festivalit të këngës në Radio Televizionin Shqiptar i solli në skenë këngë të parueshme të performuara ndër vitën në festival. Në skenë u ngjitën emra të njohur si Luan Zhegu, Aleksandër Gjoka, Redon Makashi, që risollën këngët e tyre në duet me konkurrentët aktual në festival. Evireçi këndoi këngën e motrave Libohova Të kërkoj në ëndërime, por pa motrat Libohova. Evi u ngjit në sken me Rosela Gjulbekun. Por nga ana tjetër Eranda Libohova nuk e Fest 61, ku shoqëroi Fabin me këngën e saj Kthehu për vete për mua. Pra ftesën refuzoi Irma Libohova, nisur nga zënka e motrave prej viteve dhe refuzimi i Irmës për t'i dhënë fund inateve me Erandën, kjo hipotezë bëhet më e pabesueshme. Arbana nuk e kaloi këtë moment pa theksuar. Unë do të doja të përshëndes Irma Libohovën nga ekrani, që me siguri po na ndjek tani. Shpresoj që këtë këngë ta dëgjojmë edhe një herë tjetër nga motrat Libohova. Vërtet, shprehet Arbana.